Më njëherë pas këtij njoftimi, mediat audiovizive, por dhe gjithë mediat e shkruara në vend dhe portalet e shumta që ne kemi u mbushën me tituj se princi ishte dhunuar nga bashkëshortja e tij ose ish bashkëshortja e tij dhe babai i saj apo vjehrri. Dhe të dy kanë kërkuar urdhër mbrojtje nga njëri tjetri, siç thotë dhe njoftimi i policisë. Dhe më njëherë pas kësaj u zbardh edhe dëshmia e plot e Princ Lekës dhën pranë organeve ligjzbatuese dhe unë dua ta lexoj këtë dëshmi të Princ Lekës. Ka qenë ora 15:20 minuta 5 mars në banesën time në rrugën Murat Toptani, rezidenca familjes mbretërore numër 6, Tiranë, për të takuar vajzën time të moshës 3 vjeçare, pasi me ish bashkëshorten shtetasen Elia Zogu jemi në proces divorci. Unë fillimisht jam takuar me shefin e administratës së oborit, shtetasin Sulmoi, të cilin e kam pyetur në lidhje me një dollap që ishte boshatisur në kundërshtim me marveshjen. Më pas, unë i kam kërkuar Sulës që të më shoqëronte deri tek vajza ime për të takuar, për të cilën me një marveshje për zgjidhje martese kemi rënë dakord me ish bashkëshorten. Unë jam gjitur sipërsht së bashku me Sulën dhe kam gjetur vajzën time të vogël, Geraldina Zogu e moshës 3 vjeç, e cila ka qenë në shoqërinë e gjyshit të saj, babait të ish bashkëshortes, shtetasit Gjergj Zaharia. Ky ka qenë deklarimi i princit, por vion në fakt është më i gjatë. Në këtë moment un kam përqafuar vajzën time dhe shtetasi Gjergj Zaharia ka filluar me fjalë fyese e kërcënuese në drejtim tim, duke më thënë ti duhet të ndrosh rrugën kur të më shikosh mua. Reagimi im para kësaj situate ka qenë duke u drejtuar Gjergjit që të mos ofendoj dhe të kërcënoj, sidomos në praninë të vajzës, dhe i kam kërkuar që ai të largohet nga dhoma ku un po qëndroja me vajzën. Në këtë moment situata ka agravuar, ku shtetasi Gjergj Zaharia më është afruar duke më shtyrë e goditur me shkelma tek këmbët e mia. Reagimi im ka qenë vetëm mbrojtës, por Gjergji ka vazhduar duke më goditur dhe më ka grisur xhupin, si dhe më ka marrë edhe një send të fortë, statujë druri me të cilin më ka goditur.